Neda Balluku humb personin e zemrës, bën dedikimin emocionues. Neda Balluku njihet nga të gjithë si opinioniste dhe jo vetëm. Para pak ditësh vjera e saj ka ndëruar jetë. Neda ka bërë një dedikim emocionues duke përshkruar lidhjen e ngushtë e raportin për te i vjehër nuse. Me strishtimit, opinionistja u shpresë se shtëpia ku po jeton, po duket bosh, pa prezencën e mamizanës. Prej 7 muajsh vjera ime, Zana Balluku nuk është më. Sonte po e mendoj më shumë se netët e tjera, mbase nga heshtja e shtëpisë, kur fëmijët janë në gjumë. Shtëpia ime, që në fakt është shtëpia e saj, ka sensin e saj kudo. Ndonë se është një shtëpi që ka nisur qysh prej 2014-ës, një transformim të brëndshëm për ta bërë më të përshtatshme për banorët që do të vinin. Në fillim unë, më pas 3 fëmijë, sipas radhës. Them që ka sensin e saj sepse qysh kur së bashku me vjehërin tim e fituan me mund dhe nisën ta përshtasnin për fëmijët e tyre, ajo sidomos, po aq larg sa të mos më mungonte asgjë as mua edhe pas 25 më shumë vitesh. Mua që me buzqeshje dhe ndjenja se kishte besim, ndonë se armiku në mendjen e saj, së mundja e poshtër e cila e mundonte, i fliste keq për të gjithë ne, i fliste keq për të gjithë botën, dhe ajo në mbronte, ne dhe botën, duke haruar, për të mos ndaluar dashurin që ndjente. E di, është disi feminore dhe melankolike sot, kjo formë e të parit e së mundjes e saj. Ditët që e përcillnin 7 muaj më parë, dëshmova lotët e sinqert e të gjitha tyre që e kishin njohur. Dikush e kishte zysh e një tjetër kolege pune, disa komshi në shtëpin ku është rritur tek libri universitar dhe dikuj tjetër thjesht i kishte bërë mirë. Ne lotët e tyre një e vërtet e madhe, dashuria e thellë, respekti pa mas, e po edhe keqardhe e madhe për një fat të pa drejt gjerë në fundë. Kam qenë gjithmonë një vajzë që kam ditur vendin tim, asnjëherë nuk e kam tepruar e nuk jam gatruar me asgjë që nuk më takon, as si bi, as si grua, as si kolege, as si nuse. Por pas 10 vitesh jetë bashkë me mama Zanën, mendoj se jeta e saj dhe figura e saj është dhe pjesë e jetësime, e historisime, dhe një pjesë e historisime është kjo natë, që kujtoj me dashuri e mirënjohje gruan që krijoi këtë shtëpi ku sot rris e mbroj fëmijët e mi.